saluto se non hai amico. Sì, dai, direi che facciamo venire qualche amico, un amico, una persona speciale che mi ha anche fatto un regalo di compleanno recentemente. Special, sì. One, two, three. Special one for sure. Assolutamente, Kachi. Non ha problemi numeri. Kachi è un amico speciale. Sì, sì, è una persona speciale che ho avuto modo di conoscere direttamente a bordo campo in Italia. Un uomo di grande esperienza, per cui vediamolo, finalmente ce l'abbiamo qui anche Cacci. Vicino a noi. Grande, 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 Mark, grazie, grazie. Falenderoj sepse ftesa se ka qenë një rufe në qiell të pastër. Me Albanin ka pasi marrëdhënie prej shumë vitesh, por kur më erdhi ftesa edhe nga Albania edhe nga Maxi për të marrë pjesë në platformën Tibo, në Oversport, ngela shumë I habitur. Dhe të papriturat ka qenë të jashtëzakonshme, por të papriturat të këndshme, sepse nga një studio ku kam folur vazhdimisht për dashurinë time të dytë pas filmit, që është futbolli, munda që të prek Bordo Campon, të prek stadiumin, të prek dihatin e lojtarëve, të prek foton me ta, me Vjerin, me Spalletin, me Insignjen. Ishte e jashtëzakonshme. Bile, në një moment vjen një top nga Nxeja dhe unë ja pasoj, e lash emisionin edhe ja jap topin Mertensit edhe... Se Mertens që e? Mertens që e, që nuk ishte në formacion, po bënde devja. Kështu që vërtet kam një kënaqësi që nuk e kisha menduar asnjëherë. Kur prek atë që nuk e ke menduar ndonjëherë, pastaj të kthehet në një satisfaksion të madh. Por për poshtë gjithave kam ngelë befasuar nga mënyra si është organizuar. Nuk e mendoja që një platformë e re dhe njerëz të rinj të mund të ishin kaq të përgatitur për atë çka bëjnë. Shikoj, unë vi nga fusha e kinemas dhe kam nostalgjinë që kur filmi apo teatri përgatitet mirë, gjithmonë suksesi është zakonshëm. Kështu që unë mendoj se pikërisht kjo para përgatitje për ta parë seriozisht, për ta parë me zëmër, për ta parë me dëshirë, këtë çka bëni, çka bëjnë tani, është çelësi i suksesit për të ardhmen. Ta themi gjë kaq më qesim këtu. Shumë njerëz më thoshin kur vendosa të lë digitalin për të shkuar në Oversport në Tibo për të bashkuar kësaj platforme të re që unë e shoh si një sfidë time personale, të cilën dua ta realizoj pra ti marr maksimumin. Ashtu siç bëra edhe më përpara, sepse dua ta pranoj që edhe ku kam qenë kam marr maksimumin si profesionist, dua të vazhdoj akoma. Dhe shoh që të tilla gjëra, të tilla ato që ne krijojmë, ato pa ai emocion që ne mundohemi të sjellim është krejtësisht ndryshe thashë më përpara me Maxin, një gjë që nuk e kisha provuar përpara. Dhe vërë tani do ta them troç po komentin në pikë që bëjmë se nuk I bëjmë dot të gjitha ndeshjet, por komentin që bëjmë këtu, me komentin që bëjmë në stadium është si nata me ditën. Realisht atje mbushesh. Jep maksimumin tënd. Atë ditë I lutesh vetëm mos kesh probleme me zërin, se ti aktor vetë e di shumë mirë, kështu që duhet të japësh maksimumin në zërin tënd, ta përgatitesh. Mua ajo dita ndeshjes, mua më kalon, domethënë, sikur zgjohemi në orën 9 të mëngjesit që bëjmë atë mëngjesin dhe sa vjen ora 5 që ikim stadium. Ajo më kalon mua si tishtë një orë. Alban, unë kam provuar të marrë dorëdorëkitje në teatr, edhe në teatr ka të pak në teatri kombëtar 700 veta, ose në sallën në Universitetit të Arteve, ose kur kam marrë ndonjë çmim dhe kam marrë pa fund dorëdorëkitje. Por atë që ndjen nga 700 në 70.000 është si nata me ditën. Nata me ditën është krahasimi bile që ndoshta nuk I shkon. Është je në skalën, e Milanos, por merë me mëndë 100 fish më shumë. Dhe koret, flamujt, entuziasmi, dëgjimi I lojtarve, I trajnerve për këshillat që jep, është një emocion që të vjen fare afër. Dhe kjo është mrekullia e këtij transmetion. Dhe një gjë që sepse nisa apo ndërpreva duke kaluar në diçka tjetër, kalimi im tek Oversporti dhe tek Tibo u pa pak ndoshta edhe me skepticizëm apo me njerëz mosbesues, të cilët filluan që e bët një ndeshje në Itali, e më mos e bët një ndeshje në parë. Ke parasysh? Tani që po fillon të bëhet rutinë. Po thuaj se dy herë në muaj, tre herë në muaj ne jemi ndeshje më të mira. Se dimë kemi bërë me Maxin, me Nandin. Jo, më thënë që kjo do të vazhdojë, Ndryshimi njerëzve, po pra, ndryshimi që patën njerëzit tani nga fillimi që ishin skeptik, që
thoshin e më të njëherë dhe e bëni se nuk është se do se ka kosto. Absolutisht ka kosto dhe unë I di shumë mirë Maxi I di akoma më mirë se mua sepse është ai që firmos. Por që këta një që po bëhet I shoh reagimet e njerëzve. Ej Alban, ngjelen Milano, Alban. Ç'a ndeshje kur je prap? Tani. Po I thash unë. Alban. Do jemi janari është flak I thash. Unë jam... Unë kam thënë ke tek promo. Janari apo 2022 fillon flak në Oversport. Tani jemi... unë jam I dis nga profesioni që kam, nga emri që kam, jam me midis shumë njerëzve. Dhe nuk po e them zili, po ka një shikim tjetër që vërtet shkon atje. Ah, bravo. Vërtet ndodh kjo që po na tregon? Por unë jam midis përveç 1500 vetëve që janë në institucionin tim, po jam midis miqve dhe shokëve dhe ej, kur do shkosh? Kur do shkosh? Çfarë kënaqësie është? Këtë po marr dhe unë tani. Është e jashtëzakonshme dhe kjo të bën shumë të përgjegjshëm. Që në qofë se hapje një orë më përpara e hapje informacionin një ditë përpara, tani jemi informacionin dorë. U sot të thash ty që ej, ky Napoli që ka me Covid, edhe nuk do luaj, sepse... Se është juve Napoli dhe... Është, jo, po është, je gjithmonë në këtë emocion. Sot procimen që është me Covid, o si men që rezikon të mos... Non joka, non joka, si. Da ishi lumtur, tuk e shikon si qeshë. Sepse mundet kam... Këtu është një ambient interist, milanist, dhe unë e mbajtur në dorë këtë Juve. Shiko, mi që ke në dorë, do të nga tregosh që historinë e erës tënde të parë? Të? Kur erdhe, në kufi? Që erdhe për erë të parë. Unë kësha shkuar një ditë për para, ti vijet të nesërmen. Edhe... Dhe që më thua mua, tani të vi, më thot kaci, të vi direkte në hotel, apo ti ki me këta tifos të Milanit të shkoj në qëndër, të bëj një gjiro. Po të pëlqen shkoj, thashun dhe hajde më brava. Ishte... Dhe kaqi për pak erdi në hotel, që fa ndodhi kaqi? Jo, ishte ndeshja Inter Milan dhe ishte Milan Inter, edhe shumë Milanist kishin marrë dhe ftes, këtë të qikoni ndeshjin dhe I këthyën kufi, dhe midis tyre që kisha dhe bilet, isha dhe unë. Këthe unë brapa. I thash, nuk janë thjeshim një tifoz, vi me punë, I thashe dhe mund të më kontrolosh. Dhe ai shefi komandanti policis hapi Google-in edhe tua këto aktore? Si. Gjerato 40 filmi? Si. Anke I rektore dhe universita? Si. Vaj. Po pastaj si I the? Për... I thashe... Unë nuk jam as me Milanin, as me Interin, edhe nuk e qaj kokën farë, unë e Juventin. Shumë të nuk e qaj kokën farë, I thash në gjotë time. Sa pa Juventin, edhe ishte Juventin, të ke mundësi të vë dy vula. Edhe kalova. Tani, na njojnë edhe atje në Bordokampo. Nuk ke nevoj të tregosh biletën. Po. Na shikojnë si fityra, ju jeni, thot që edhe mund të kalosh fare letësisht. Kështu që më kopjoni fytyrën edhe mund të hyni në San Siro në Bordokampo, njësoj pa ju kërkuar as pasaportën, as biletën. Kështu që mund të jeni. Po jam i lumtur me këtë eksperiencë. Është një eksperiencë që thashë edhe një herë, nuk e kisha menduar dhe tani që e ndjej e përjetoj 100%. Super. C'è qualcun altro che è pronto a raggiungerci, eh? Kush është? È più italiano di me, forse, questo nuovo ospite. Kur ke lindur ti? Ecco. C'ha viti? 1900? Io sono nel 92. 92. Ai në 92-shin, po në 92-shin ai ka shkuar në Itali, kështu që jeni paras, jeni cirri parità. Sì. Abbiamo gli stessi anni da italiano. Por ai shumë I vullnetshëm që të mësoj shqipen. Po. Vlonjati. Unë I nga cëmëj të dy. Vlonjati që do të mësoj Shqipën mirë. Unë nga cëmëj dhe Sindin edhe Florin. I nga cëmëj e Sindin ka bëj si me... Sindin ka më pak arsye që të jetë... Unë ja theme batuta, se nuk e di, besoj dhe ata e kuptojnë. Unë bilesi e bëra njërë në emision italiani, Florian Myrte dhe Amerikania, Sindin Marina, po përparoj shumë mirë me Shqipën. A me parat të menisë, a me lezë. Eccolo qua con noi, Florian Myrte, dall'Italia direttamente. Murtai, si dice così? Murtai, parlez-vous français? Oui, je parle français très bien. Un, deux, trois, un, deux. Murtai. Murtai.